urdhën me ndryshu ti. Ti atë që kemu pyet për Allah subhanahu wa taala, kemu pyet për jetën tonë, për ymrin tonë, kemu pyet për namazin tonë, comme thot Allah subhanahu wa taala, o robi jam, pse s'e fal? Pse s'ke bo namaz? Pse s'm ke ra sejdë mu? E dikush e harxhon jetën e tij, këtë jetë e tij i shkon të kotën. S'ka kuptim, vallahi jeta pa Allahun është jetë e pa kuptim. Jeta pa Allahun që nën kupton, jeta pa namaz, pa agjerim, pa zeqat, pa haq, pa punë të mira, o jetë koti. Pasha Allahun më la për shtypje një hoxhë në botën arabe, atje japonin një pytje. Fa hoxhë, i kom jam para dy opcioneve. Familja dhe puna. Ishte përgjinin femrore. Qa me bo? Sa bukur jepi përgjigje hoxha? Tha këqyrë për cilën kom me të pytë zoti mas porti që asa jepi për parësi.